I shkruar në gazetori i Serbisë në bisedime me Kosovën konstaton se Prishtina dhe Beogradi nuk do të mund të arrijnë asnjë marrëveshje për të ecur përpara pas zbatuar marrëveshje paraprake. Borko Stefanovic, duke thënë Serbia nuk ka një Kosovë si shtet të pavarur, adreson si pengesë në dialog, është mos implementimi i marrëveshjes për asociacionin në komunave me shumicë serbe. Nuk ka një problem për të arritur një marrëveshje finale, ta quajmë si një marrëveshje ombrell, pra shkosa mund t'ia dalim të implementojmë elemente kyçe të marrëveshjeve të kaluara, të paktën këto elemente veçanërisht për neve në Beograd. Një prej çështjeve është asociacioni, kështu që pa asociacion nuk shoh vullnet politik nga të dyja palët për të ecur përpara. I shkruan gazetari serb thotë se palët nuk po gjen rrugën drejt normalizimit dhe për faktin se liderët e dy vendeve nuk e duan këtë. Mendoj se Vučić duke implementuar atë që ka pranuar dhe Kurti duhet të implementoj atë që ka pranuar, është kaq e thjesht, nuk e di pse luajnë këtë lojë, në fakt e di sepse Kurti ka zgjedhje, dhe atij duhet të jetë i famshëm votuesit e tij dhe Vučić dëshiron të mbajë pushtetin me çdo kusht. Stefanović, që është kryetari i partisë opozitare në Serbi, fajson presidentin serb Aleksandar Vučić për nxitjen e serbëve në dorëheshje nga institucionet e Kosovës, sipas kësaj kjo solli një katastrofë.